Pastrimi lumit Drin në dy anët e tij në gjithë gjatësinë shëtitorës është njëri prej fronteve të shumta të punës që ka hap Bashkia Lezh në drejtim të pastrimit të mjedisit, përmirësimit të shërbimeve e rrjetit infrastrukturor dhe lirimin e hapësirave publike. Pastrimi Drinit nga barërat e kalamishtat që kanë zaptuar dy anët e tij është një operacion pune që paraqet vështërsi për vetë faktin se duhet ndërhyrë nga brenda lumit. Për këtë, eskavatorët e vegjël të bashkisë janë vendosur në një mbajtëse të improvisuar enkas për këtë proces pune që lëviz në ujë në dy brigjit e Drinit duke hequr bimësinë shumë që ka bllokuar pamjen e shëtitorës. Ndërko, punonjësit e shërbimeve publike pranë bashkisë po ndërhyjnë edhe në zëvendësimin e llampave dhe rrjetit kablor elektrik të dëmtuar që prej disa muajsh ka lënë në errësirë një pjesë të kësaj shëditoreje. Drini, ky aset i mrekullueshëm i Lezhës me shëditorën në dy anët e tij që i kalon qytetit fare pranë me ndërhyrjet që po bëhen, po vihet në shërbim të qytetarëve e pushuesve si një atraksion i preferuar turistik, duke u kthyer edhe një pistë ujore mjaft tërheqëse për të apasionuarit e garave me kajak.